Është përkujtuar në Lezhë 555 vjetori I vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skenderbeu. Në ceremoninë e zhvilluar me këtë rast ishte I pranishëm edhe presidenti I Republikës Bajram Begaj, I cili I shoqëruan nga përfaqësues të qeverisë dhe autoritete lokale, vendosën kurora me lule dhe bën homazhe në vendbarrimin e Gjergj Kastriotit. Më pas aktiviteti I përkujtimor u zhvendos në ambientet e qendrës kulturore të fëmijëve Gjergj Lacaj. Në fjalën e tyre, kryebashkiaku I Lezhës, Pirindreu dhe ministri I drejtësisë Ulsimania vlerësuan kontributin e Gjergj Kastriotit për Adheun. Është një kënaqësi shumë e madhe që ne çdo vit ne përkujtojmë edhe lindjen, edhe vdekjen, edhe 2 marsin, ditën e bashkimit të gjithë shqiptarëve, pikërisht në Lezhë. Dhe është ndër për ne që ka qenë Lezhë në fakt e qendra e shumë përpjekjeve të Gjergj Kastriot Skenderbeut për bashkimin kombëtar dhe ka qenë vendi ku janë formatu disa luftra të cilat ai në shumicë I ka fitu dhe dije se ka qenë një njeri që ka razatu jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Europën. Pra ne edhe për ne është nderë që në emrin e këtij ne të mbledhemi gjithmonë dhe të përulemi me respekt dhe të ndjejmë përgjithshmëri të lartë se ky qytet me atë emër kërkon një përgjithshmëri dhe niveleve të jashtëzakonshme. Figura e Gjergj Kastriotit Skenderbeut është konkluzion I më I rëndësishëm identitar I popullit shqiptar në shekujt e arbërisë mesjetare. Me figurën e Skenderbeut, populli shqiptar u konfirmua si popull evropian. Profesor Alex Buda ka shkruar se deri në sundimin osman Shqipëria ishte me të njëjtin hap me popujt e tjerë të kontinentit evropian. Kushdo që do të dëshironte të aprovonte këtë të vërtet historike, do të mjaftonte të mendonte për pak momente çfarë përfaqësonte Gjergj Kastrioti. Skënderbeu nuk që një prijes kaçarësh, një komandant rebelësh, apo një bashkues qisësh. Për asgjithash, Ai është një hero I rilindjes evropiane, një strateg me epope, një përfaqësues dinjitar tipik I qytetërimit evropian. Askush nuk e di si do të kishte vajtur fati popullit shqiptar pas Skënderbeut. Gjergj Kastrioti ishte një shqiptar që kishte dashuri për këtë tokë dhe duhet të jemi mirënjohës për luftrat dhe përpjekjet e tij në shërbim të kombit. U shpreh presidenti I Republikës Bajram Begaj. Historia e kombit shqiptar është ajo e arritjeve, qendresës dhe ringritjes përpos geopolitikës, përpos paragjykimeve, përpos dasive të kërkuara me insistim nga shtete shumë më të fuqishme. Jeta e Gjergj Kastriotit na kujton originalitetin e forcën e një populli autokton. Pa orekse për territore që nuk I përkasin, por I pale punëshëm nga trojet e veta. Shqiptarë janë detyruar shpeshherë të vetëmbrohen, vendosmërisht për tokën, kulturën, gjuhën dhe dinjitetin e tyre. Jeta e Gjergj Kastriotit tregon suksesin e besimit tek vetvete, pa I lakmuar askujt asgjë. Gjergj Kastriot Skenderbeu nuk është një legjend, është një hero
por mbi të gjitha është një e vërtet. Në rastin e këtij përkujtimi të heroit kombëtar, për të shprehur bindjen se jeta dhe vepra e Gjergj Kastriotit duhet të na rikujtojë fuqishëm respektin e madh për veten. Gjergj Kastriot Skenderbeu, djali i Vojsavës dhe i Gjonit, u rrit me pëmirin, me dashurin për trojës shqiptare, për cilat u rikthye dhe dha dhe jetën. Ai është një nga emrat e ndritur të historisë evropiane. Ne shqiptarët edhe sot, 617 vjet pas lindjes së Kastriotit të shumë përmendur në shumë kronika e histori, duhet të kujtojmë disave historinë e vendit tonë dhe historinë e Europës. Veprimtaria organizuar nga Bashkia Lezhës për 555 vjetorin e vdekjes së Gjergj Kastriotit u mbyll me një koncert muziko-letrar të përgatitur nga Pallati i Kulturës me këngë, recitime, krijime të ndryshme.